Ne ashtu siç e potencuova në fillim vazhdimisht jemi në takim me anëtarët tonë, duke përfshi këtu kryesitë të gruas, të rinis dhe të degëve. Dhe mendimi dhe opinioni gjithë aktivistëve tonë, strukturave tonë anë, kanë vendit është të shkojmë vetëm në zgjedhje. Do thotë, sepse shumë palë zgjedhje i kemi kalu dhe së cilën herë kemi donë me të fuqishëm se gjithë herë. Do thotë, pingri kriimi të njësë më Sjuedeni kemi pasën 2014, pas taj kemi pas balotajin në Drenaz, pas taj zgjedhjet nacionalit të cilat edhe ne i inicum, kështë që ka pas periudat të cilat e kanë dëshmu se njësëma është faktor kryesor ose faktor i cili e përcakton politikë bërje në vend. Dhe besoj që edhe në këtë herë do të dëshmohet që nisma është një faktor të cilin, pa të cilin nuk do të mundën të mirën vendimet në tavolinë, po e them kështot vendimet të mëdha të cilat priten të kemi në vazhdim.